As you may see, to pass this gift, we have a Maltese, a Presim chief in Fatima, the Muharrem Sharifi. Atavina, këtu për në treguar se pëse rritën vajza edhe tjerën njëmër edhe mbesa. Ju urojmë atyre edhe qimët atë tjerën për shumë më nëzoshën dhe tjerën me vajza, me njëmër edhe me mbesa. Nësula e përgjetojnë në tërën për pësë njëmër. Nësula e gjithë mira. Nësë vini. Thank you.
Thank you.
Yes, you do.
Oh,
Thank you.
Thank you.